Vera e këtij viti mblodhi shumë argëmtarë të qytetarë nga qytete të ndryshme në Ferizaj. Gastronomia e zhvilluar në Ferizaj është një nga faktorët kryesor të fluksit të qytetarëve, por përveç kësaj qytetarët janë informuar përmes rrjeteve sociale për të mirat që ofron qyteti. Si çdo vit tjetër, edhe këtë verë qyteti Ferizaj ka qenë i frekuentuar nga qytetarë të ndryshëm, përfshi edhe morgatën tonë, por përfshi edhe qytetarë nga vende të ndryshme, si nga Kosova dhe jashtë Kosova. Duke pas parasysh që komuna Ferizaj për pos bukurive natyrore që ofron, kohët fundit një rol të veçantë ka kaluajtur edhe zhvillimi i gastronomisë, pasi që hotele dhe restoranet të ndryshme ka ndikuar që të sjellin vizitor edhe jashtë nga komuna Ferizaj. Ne si drejturi jemi munduar që gjatë këti viti të informojmë edhe morgatën tonë, por edhe qytetarët nga jashtë vendeve, vendit tonë, që kanë sa më shumë informacione për komunën Ferizaj. Ju si që dini, ne kemi realizuar një projekt për promovimin e turizmit komunës e Ferizaj, ku janë shfaqur videospotet të ndryshme, shkrimet të ndryshme në rrjetet sociale, një që ata të kenë sa më shumë informata, dhe në fund ata të hyqen direkt edhe në veçfaqen e turizmit, e cila jep më shumë informacione për ta. Po ashtu, gjatë kësaj vere, ne si drejturi kemi organizuar edhe një ekspozim në Shesh, ku kemi shpërndarë broshura dhe guida të ndryshme që i kemi botuar ne si drejturi, dhe mërgjimtarë dhe qytetarë të ndryshme janë pajisur me harta turistike, me broshura të ndryshme, që ka dhënë mundësi atyre më shumë të informohen për vendet turistike që mund vizitohen në Ferizaj. Si pas dërgutit, fokusi drejturisë është tek promovimi turizmit i cili sjell zhvillim ekonomik për qytetin. Ardhja e mërgjimtarëve dhe qytetarëve të ndryshëm ndikon drejt për drejt në zhvillimin edhe të turizmit, e dihet që turizmi është një degë e rëndësishme ekonomisë që gjeneron të hyra për qytetin tonë, dhe pa dyshim që ne po mendojmë që edhe vitet tashme, për pas aktiviteteve të ndryshme, po mundohemi që të promovojmë sa më shumë qytetin tonë, të promovojmë sa më shumë turizmin, që një i ri ose re që vjen qoftë nga Morgata apo dikun tjetër, Ferizaj mos ta shohë vetëm si vendlindjen e paraardhësve të tyre, por ta shohë si edhe një mundësi ku mund ata të kalojnë një javë të tërë, për shkak se si që dini Ferizaj ka të zhvilluar shumë edhe jetën e natës për të ri. Mande kemi edhe bukurinë natyrore të Jezercit që kanë shumë vende ku mund të vizitojnë, dhe duke mos e mohuar edhe pishinat e ndryshme që kanë sjellur vizitor edhe nga vendet e ndryshme. Do thot, fal edhe biznesit, do thot, Ferizaj po bë dita e ditës sa më shumë i vizituar, dhe sa më shumë qytetarë që vinë nga vendet e ndryshme edhe jashtë Ferizaj, ndikojnë drejt për drejt në gjenerimin e të ardhurave për bizneset vendore. Të thot, ne si drejturi kemi pas parasysh që me promovu sa ma shumë qytetin tonë dhe me ba sa ma atraktiv për me tërhek sa ma shumë vizitor viteve në vazhdim. Ndonë se nuk dihet sakt numri i mërgjimtarve që vizituan Ferizajn, tash kur nuk janë këtu, vëreja sa shumë i kanë dhënë qytetit dhe ku është rëndësia e turizmet.